Mirë, imi këtërë në këtë pjesë të dytë të mirë mëgjes, do flasim sërish për rritje të shmimesh, po kësa i herë e jo për uh, shtëpit, po do flasim për ato produktet që janë të shportës që nuk i në gjimë do të pa i marë. Duhet të në fillimishë nga muaj i korik pritë që të ketë sërish rritje të qmimeve të, të bulmetit në vend, kompanitë përpunuese janë në vëshërsi për gjetjen e qumështit pasi si prodhimi është mërenje. Mungesa e qumshtit është krijuar nga shtrentimi i lëndve ushqyese për kafshët. Ne do të diskutojmë më gjërësish në studim përfajsuesi e, e industrisë e shëqatës, industrisë e përpunimit të qumshtet dë njallë dë hoqa, mirë më gjesë. Gjithashtu edhe me ekspertin e ekonomisë të dhjanë muqo, që ta zgjerojmë pak je jo vëtëm të qumshtet dhe nën produktet, por edhe produktet tjera që mund shunoj në rritje gjithë kësaj periude, sidomos në zonat turistika. Mirë më gjesë, mirë për fëtesën. E nisim me njëherë me Zotin Hodra. Uh, qëpar në qëpar situate janë kompanitë e, e këtyre produkteve, pra e prodhimit këtyre produkteve? Sektori blektoris, pra e prodhimit qumës, sektori përpunimit, ka qenë në vështirësi dhe mojt e fundit është vështirësuar akoma më tepër situata. Konkretisht, kemi lëndët e para ushimore të blektoris janë shtuar, ndodhur nga post-Covidi, po dhe nga situata e luftës, të cilat kanë bërë që tashmë lënda e parë e qumë që të ketë një kosto më të lartë për të produar nga fermerë dhe fermat shqiptare, Sa? dhe normalisht, minimalisht kemi një rritje për 25 dhe 35 dhe 20% në total të lëndëve ushimore, ka pastaj element zaktuar si misri apo soja, që të shmimi është dy fishuar, apo trefishuar, pra mund të këtë qenë 25-30 lek dhe ka shkuar të shmërë 65-70 apo 75 lek për kilogram. Për flasëm për element që janë baza e formulës ushimore që përdoret nga blektore dhe femere tamë për të ushqyër kafshët e tyre. Ndërko, problem është që përveç lëndës të parët është të rinduar, pra Kosova që janë rritur për ta prodhuar atë, i gjithë zinxhiri i prodhimit nga marrja e lëndës parë deri te produkti final në markete supermarkete, pasu dhe supermarkete kanë pasur kosto të shtuara të veta. Konkretisht një element shumë i rëndësishëm ka qenë energjia elektrike, ku një, për një pjesë operatorëve është dy fishuar, ndërkohë për një pjesë operatorëve dhe është trefishuar, Pra ka qenë 11 lek për kilovatë, ndërkohë ka shkuar 22 apo 33, 35 lek për kilovat. Po energjia elektrike është elementi më i rëndësishëm në prodhimin në sektorin ton dhe rritja e çmimit të saj ndikon në mënyrë absolute mbi çmimin e produktit final. Ndërkohë për fat keq nga një korrikun do të kemi dhe një taksë të re mbi gazin, që është propozuar në paketën fiskale dhe 2022, që është 6 lek për liter, e cila tashme do të ndikoj për sëri në kostot tona totalit të prodhimit. Gjithashtu duhet majmë në konsiderat që qëmimi i naftës, cila është elementi kërësori distribucionin të fukunat të në frigoriferik, me këtë rritje që ka shkaktuar, në e bënd të pamundur të operoj me kostot aktuale ku ne jemi duke funksionuar. Pra e një të elementës cilët kanë ndikuar në këtë situatë kërë në ndodhemi, për fat keqë, ndërhyrja nuk ka pasur si tek fermeri, ashtu dhe në sektorin tonë, pa varësi se ne kemi muaj që kemi bërë kërkesa, kemi bërë sugjerime, kemi bërë propozime, se, se si mund të zbute e kjo situatë, por që për fat keqë nuk ka pasur si ndërhyrja. Sa përqenë të parashikohet kjo rritja? Uh, faktikisht do këmë manipullu ka rritje dhe në përgjësirë kostu do ka pas rritje të kostuve nga 5.5 dhe 25-30% në të rësi do më tënë. Do operojnë në fushat të ndryshme, të produkteve të qumshit të në produkteve të ti dhe kanë kostot të ndryshme dhe operojnë pasaj dhe me vendimet të ndryshme dhe me tëmë për tregun final. Po që në të rësi kjo është kosto e shtuar e sektorit. Që nga fillimi i krizës, i luftës në Ukrajin dhe i kësa i periudës rritjes shmimeve, sa janë rritur qumshti dhe në produktet e ti. Sa, sa ka kushtuar më tepër për konsumatorin fundar? Ka pasur, do më të në komarin në dryshme, kanë operuar në format në dryshme, sepse kanë sektor të në të tregu dhe produktet të në por rritjet kanë varuar nga 5% deri në 5-18% për produktin e qumshit, apo për në produktet tjera të gamës. Një, një. Dhe kjo rritje që pritë e tani do të qojnë në 35-20% nga qmimi fillestar një anarë. Eh, aktualisht do me thënë është qmimi në kostë taksa e re e gazit e cilja do të shifet e si do të veprohet nga kompanit për kace. nuk është se kalenu një lajmërim për uh, rritje të reja qmimesh, por është për të teksuar fakti që kostot janë shtuar dhe sektorit dhe këtë pa mundur për të imbjetuar këtë situatet. Gjithës e si edhe rritjet dojën si pas kompanive? Cila kompanit dundosin... duke qenë se, se cili operon me produktet ndryshme, në zonat ndryshme, ka kostot ndryshme transporti. Brënda dhe sektorit ne kemi kompani që e kanë energjinë elektrike 22 lek, ka kompani tjera që e kanë 33 lek. Normalisht kostot janë totalisht të ndryshme dhe pastaj vendimet për këthejen në qëmimet ndryshme për konsumatorin final. Dhe ka qënë rritja më e mandë? Në ndoshtë të, të, jo, të dherin në 18% nga produktet në këtë momentin e shitur në klasë. Por nën produkte të qumshit, po flasin për produkte të qumshit. Ndërkohë nëse nuk do të ketë ndërhyrje, pastaj kompania do të bëj llogarit individuale vetë domethën, por ne shpresojmë që të paktën të ketë një ulje të çmimit të naftës, e cila do ndikon të ndikonte në përmisim të, ose të pakët në mos rritje dhe në teshme. Zotë i mund të poqesh, kur ti përmën dhe fjallë në ullje, se ju duk uh, a që pa vënd në këtë kohë të flasim për, për ullje. Fatë keq, uh, do më thënë, në qofë se për sektorin tonë, nuk do të ketë një normalizim, ose një ndërhyrje nga instantat për kace, ne do të jemi të pa konkurushëm dhe jo të preferushëm për konsumatorin final. Ne kemi përbalë produktet e importit, në qofë se vazhdojmë me këtë sugjerim qeverisë që transferoni kostot, Në më ka qenë sugjerimi pas kërkesave tona. Ne shumë shpejt nuk do të jemi të preferuar për konsumatorin, fuqia blerë se do të bjerë dhe ne do të jemi totalisht të konkurushëm nga produktet e import. E qartë. Zotin Muqo, patë të këshu një busqeshe kur folëm për ullje, se është një gjë e largët ullja e qmimeve? Do atë bëjë një batut kur isha me i përfajsus dhe kjeveriz një debat tjetër dhe një moment saktuar, jashka me rejtëm për kuptoni ku për e qoni sektorin bujësor dhe blektoral, E tha, ne s'ka ne kemi Open Balkan sa kështu që do vinë nga Serbia. Qum shti prodhohet në Serbi, duke qenë që aty subvencionohet, do vi më lirë dhe nuk ka nevojë fare për dhe për prodhuesit venda sikur janë gjithë këta. Tha. Thën thelbi, në, do të thënë perceptimi i qeveris është shkyq. Punë e madhe për njërin, punë e madhe për tjetrin, s'ka gjë se do do na furnizoj Serbia, do na furnizoj Maqedonia e Veriut. Për te i batutës, unë kam përshqipen që që me nuk kanë dërmën të që të bijen, të në sektor disa në produktet i qumë kanë arritur dheri në 50% të rritjes të të shmimit. E, trektarët kanë filluar të shme kanë në shumë të thjesht, të me thënë në rritje kosë është transferoja qytetarit, me ndohë dhe për një rritje edhe më tepër sesa sa rritje kostove, sepse do rritën, do vazhdojnë, është ta o tendenca që të shme do vazhdojnë që të rritën, dhe në fund ku shë e pëson konsumatori final. Problemi është që dhe këta me të drejtë, do me për rritje kostosh, po për, për, për letë të themi, punoj si tu, a keni menduar një rritje të pagave? Aktualisht, për të dhështë të teta kompanit të janë nëndarën shëqatën tonë, që janë edhe kompanit më të mëdatë sektorit për punimit, kam bërë për për kacet të pagave, sepse kemi të pamundur të sigurojmë fuqi punëtore dhe gjithashtu nuk kemi luksin të humbasin profesionistët që kemi në sektore tonë, se është shumë e mështirë. I kanë rritur pagat se kanë halë se i ki jo se kanë të rritur për të rritur për të rritur për të rritur për të rritur dhe më të në thelbi, është që tek nafta për nuk po shikojmë në një reflektim, dhe njerëzit janë kajtë lodhë dhe kajtë pashpresë, kam përshqipjen si puna ime që nuk kam besim se do ullet, sa u pa dhe djenë, dhe të në që nuk ishte shumë qytetar në përruk, le të themi, për rritje në të shmyë, të në duke sigur në këtë, dhe më të në Shqipëri, apo i përshtatet, apo le të themi, është lëshuar komplet dhe thotë, ok, të ndodhi që atë ndodhi, ne do vazhdojmë kështë. Po të mos dalim në vetëm këtë të vëtëm te po. sugjerimi që qeveria je për Open Balkan. Në përgjithsi, do më të biznesi, ashtu dhe ne jemi të hapur në gjdoj iniciative që është për zjerim të aktivitetit. Por do të ishte drejt situata pozitive Open Balkan, nëse ne si prodhues dhe të përpunuos, do të vendoshim në kushtet të barabarta me përpunusit dhe produsit e rajonit. Pra na jep një mundësi që fermerët tan të kenë të njëjtat subvencione, na jep një mundësi që të kemi të njëjtin shmim nafte, të kemi të njëjtin shmim energjie dhe pasaj ne të konkurrojmë në Open Balkan dhe më gjerë. Po në momentin që ne një, një gardi, kush është më i avantazhuar? Siç janë përpunuesit e rajonit, patjetër që pra, pozitive, ne në në për do të marim që thonë për fajsus dhe qeveris dhe marim qumësh nga Serbia. Shumë shpejt, sot ata po sjedhin qumësh lëndë të parë, si pas kërkesave që mund të ketë tregu jonë, po shumë shpejt e nuk ka arsu e për të sjedhin lëndën e parë, a i do sjedhin qumësh e paketuar për konsumatorin shqiptar, në mënyrë që gjithë sektor joni përpunimit punimit e shkojt dhe Pra është një situatë që nuk duhet parë vetëm afat shkurëtër në zidhje, po duhet parë afat gjatë, se në afat gjatë ne jemi drejt një situatë të kryqizuar për baltyre. E kemi të pa të i dhe shumë shpejt nuk duhet kemi asë lëndën e parë nëse vazhdojmë në këtë mënyrë. Pra ju i trëmbe një opër Balkan dhe një falimit mund një hapur një shumë në një hapër. Biznesër gjithmoni hapër ndaj hapje. bashkunime, por të në vendusin në kushtet barabarta që ne të konkurojmë. Në një garë ku dikush kush është me i avantazhuar, ka shpimin e energjisë më të lirë, ka shpimin e naftës më të mirë, më shumë subvencione, pa tjetë që ja i do tjetë fitusin në fund. Për të, për të bërë një koment, aktualisht Serbia jep 2.39% të prodhimit të përgjithë bruto të saj, e jepë subvencione për sektor të ndryshmë të ekonomisë, ndërsa në Shqipëri 0,34% e prodhimit të, prodhimi të përgjithë bruto, shkon le të themi për subvencione, që në këtë moment e kupton disbalancën e madhe që egziston dërmjet, le të themi në dërmjet shumë kompanive në sektor të ndryshëm të ekonomisë, në Serbi, me njëta taj gjëndo në Macedonin, në Macedonin është dikur ke 2.4% që ndërmjet Macedonis, Shqipëris edhe, edhe Serbis. Në që uh... se falimentojnë këto kompani, janë edhe një numër i taktuar shqiptarës të pa pun që mund të mos blejnë do të atë produkte po, që vinë nga Serbia. Po kjo Janë një një zinëgjë Moskru, problematikë. Mos po shkujnë dhe të falimentimi. Po kjo është mungesa, mungesa vizionit. Ne kemi një vazhdojmë që të shikojmë me rritje të vazhdojshme të qëmë të naftës. E dim shumir që shumë prej, për, shumë prej të punësuarve në Shqipëri ata që le të themi e kanë larg, le të themi punën nga shtëpia dhe që duhet që të përdorin makinat, sepse nuk kemi një sistem transporti publik eficient, jo, do të thonë, makina në Shqipëri nuk konsiderohet luks, duket më së miri që çmimi vazhdon të rritet dhe njerëzit po vazhdojnë të konsumojnë të pothuajse një të njëjtën hap nëse nuk do marrim le të themi në konsiderat pjesën e ndërtimit. Tregoni në farë që tani po punohet vetëm për naftën na apo punohet vetëm për makinën. Uh, dhe janë dhe përmënde pak që do vinë një moment që ata do vinë të ashesin vetë të paketuar qomështinë. Uh, ju aktualisht industria e përpunimet e qëmëshet shqiptarë, merë qëmë është uh, nga, nga jashtë? Sot funksionon në këtë formë. Ar... Sa përshin të prodhojmë vetë në qëmështin që konsumohen në tregun tonë dhe sa përshin të marim? Varet nga muajt saktuar në varsit të kërkesës që ka tregu. Në tërësi funksionon në këtë formë, që ne e zaurojmë gjithë lëndën e parë të prodhuar nga fermerët dhe blektorët shqiptarë, sepse me ta kemi bashkëmuar prej vitesh, i kemi ma afer, kemi mundësit të kontrollojmë cilësin, standartin dhe gjithë elementet e tjertë në evojshëm, dhe në muajt zakon shumë lëviz nga 5-10%. Në pra sasia e importit, kurse pjesa tjetër është lënde parë vëndase. Ndërko në muaj dhe verës, ku kërkesa nga se nga sektori i turizmi, dy apo trefishohet, ajo shkonde në 5 20 apo 25% e lëndës së parë që vjen nga importit. Po, po flasim gjithmonë për po flasim kërësish, për, për produktet që përpunon sektori jon, sepse pastaj ka qumë është i që vjen nga Bashkimi Evropian apo nga po themi po, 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 vendet e rajonit që shitet në supermarkete nuk ka lidhje po po me sektorin tonë. Po themi për qumështin bruto për që përpunojnë, përpunojnë. Ku e merrni kryesisht? Aktualisht domethënë merret në Serbi, ka vende që kompani që marrin në Itali, ka edhe kompani caktuara që marrin në në vende të tjera të Bashkimit Evropian. fokusi kryesor është Serbia dhe Italia. Po mirë, ka pasur gjatë këtyre muajve apo edhe javëve, nuk e di se sa i shpejt mund të jetë ndryshimi Mi, të kësaj përqindi e që mërët brënda vendit dhe asaj e ashtë vendit? Në përgjë qënë se ju e theksuat të dhe më herët që varet nga, nga kërkesa, kërkes, por këto muajt e verës ka një gjithmonë një rritje më tepër se sa muajt e tjerë të zakon gjatë vitit. A që duhet të teksojmë është fakti që për dit, do më tonë gjitha në bëjmë logaritit të për ditshme në lidhe me kostot, sepse ka ndryshime dhe ditore, pra kemi për oferta për produktet të sakura, jo të për lëndën e parë, po dhe produktet që përdorim në paketim, në etiketim, apo në sterilizim dhe pastrim të stabilimenteve tona, që jam produkte me oferë editore nga furnitorët nga jashtë, që thotë kjo është oferta sot, në më pëtë prapë dhe t'japin qëpim tjetër. Ö, që të mos në dalemi... Kanë loj, një lojë sigurie, të lidur me këtë. Të mos në dalemi vetëm të qumshti, se të flasim pak edhe për rritja në e produkteve tjerë, se është lidur dhe ujë, pali më qumshti. Kanë shkura të bidonat e mdhejnë 5 litrë, 1.200 lek një bidon ujë, nga 1.000 që kanë qënë. Uh, vetëm 20% janë. Vetëm, po. Vetëm ajqë. <laughs> po, si pas në in statit, uh, inflacioni është 6%. 6.7%. Kreministri e deklaroj 6.2, faktik. E kishtë <laughs> e me prillit. Nuk e kishtë me këtës fundit, mai edhe nuk ishtë të ndetuar reformat. Edhe, edhe sikur të mos ketë kriz, në verë, qmimesh. Uh, Historikisht ka baturit e qmimesh përshkak të, të turistve që vjenë fluksit, të turistve që vjenë kapaciteteve që ne kemi. Uh, si do të ndikoj këtë vit uh, rritja e qmimeve në sektorin e turizmit, se të një shka filluar sezonit të gjithi kemi sytë e turizmi, turizmi do të ashpëtoj edhe këtë vit e ekonomin, po themi edhe ne edhe përfajsu e si qeverisë. Premisat janë që turizmi si vetë të jetë relativisht mëj mirë se sa i vitit të kaluar dhe ndosha se vitet e tjera. Uh, ka një rritje, do më thënë në shparashikor, një rritje të qmime, kjo rritje të qmime në një farë mënyre, në thonjza do të qoj dhe në një rritje të cilësisë së turistëve, nëse në kur plasim për cilësi turiste, shë plasim do me thënë që do shpenzoj më te për para, apo le të themi premisat janë që të shpenzoj më te për para, se sa kanë shpenzuar në të kaluarën. Kështu që kjo, do, kjo të regodin një farë mënyrë që turizmi do performojnë shumë pozitivisht. Problemi është që turizmi ka një efekt, le të themi do, do jetë tre muaj. Pyetja që do ndodhi është që do ndodhi në shtator kur të mbaroj dhe efekti turizmit. Për te i këtyre aspekteve, turizmi, dhe me thënë që tani në shikojmë një, një reduktim, le të themi, të një zhvlerësim të euros, apo më sak një, një forcim të leku, që kjo do të dikoj edhe në pjesën, le të themi, në pjesën e borgjit, dhe me thënë ka efekte, ka efekte komplementare pozitive, pozitive të tjera. Si, problemi nuk është turizmi në vetë vete, problemi është që tendenca është nga rritë, do me thënë nga turizmi të kërritin njësër, njësër produktet të tjera. Mirë, ata që do shkojnë, do më thënë, do shkojnë dhe kanë, kanë kursirë ca para dhe do shkojnë ca ditë me pushimi. Këti është po me qytetarët e tjerë që farë do bëhet. Me thënë qytetarët që ne kemi rrë 620.000 që janë në varë ekstreme. Kemi po ashtu, po ashtu të gjithë atë atë tjerë që u përmenë inflacioni 6.7% dhe unë jam shumë skeptik në qëpëse inflacioni vërtet është i tjithë. Duke marë në konsiderat se që farë po ndodhët në bëndet e bashkimit e Europian, duke marë në konsiderat paktin që inflacioni tek ne është i importuar, duke marrë në konsideratë deklaratën e fundit të qeverisë, janë rritur me 30% kostot e ndërtimit, kështu që ne jemi të detyruar që do mbështesim kompanitë që kanë marrë tendera publik për të mbyllur, le të themi, për të mbyllur, le të themi projektet e tyre. Shumë dakord, shumë e drejtë. Problemi është që Për deri atyre u jarritur, le të themi, u jarritur kostët me 30% kostë kompresive. Si ka mundësi që inflacioni materialeve të, do me thënë, inflacioni materialeve të ndërtimit të duke i referuar gjithmoni statit është vetëm 6%? do të thënë ka një diferencë sigurisht që nuk duhet të ndikoj direkt, do të thënë gjashta nuk duhet të jetë e barabartë me 30-ën, por që duhet të jenë të parafërta se janë një kost, nuk ma më ha mendjes se është rritur kaq shumë kosto, le të themi, kosto e burimeve njerëzore që, që të qoj kaj shumë kosto në totalet. Me të në thelë është në vetë vete, apo nafta të ketë kaj shumë impact të, kë, të kë produkti finale të themi të kosto e ndërtimi në kompleks. Me të në ka një rritje të vazhdushme të të gjithë shmime, dhe kjo rritje që po pritet që të vazhdoj, me thën, të në tendenza gjithmonë në trektarve është, oke, okay, kemi rritje të kosto, asë po ja transferojmë konsumatorit final. Problemi është që konsumatorit final nuk ka një rritje të pakës me thënë janë sektor specifik apo profesionet specifike dhe zotria përmendi pak më parë që kemi, do kemi disa persona që janë të trajnuar, janë, do që janë shumë të rëndësishëm për kompanin. Po për forcën e lirë punëtore ata që janë të pakualifikuar që kanë roga minimale. Në momenti që do vazhdojmë e këto rritje të qëmime, se qëmimet nuk do ndalen as sot dhe të jeni të, me të një, do të thënë nëse do marrim konsiderat le të themi parashikimet e institucioneve ndërkombëtare apo ekspertë ndërkombëtar të ekonomisë le të themi që dim pak më tepër apo le të themi kam pak më tepër aftësi më të mira parashikuese do të shmi do vazhdojmë për gjatë gjithë 2022-s dhe do vazhdojmë edhe në 2023-s. Nga ana tjetër ne shikojmë që nga viti në vit kuptojmë se sa se sa e keq strukturuar është ekonomia shqiptare në 2019 pamë që nuk fund na funksionon të emergjenca civile që të tërmeti. Në 2020 në pam që e kishim blo sistemin le të themi sanitarë. Në 2021 në shi shikojmë që kemi strukturën ekonomike, kemi kaq vulnerabër, du me të njemi kaq vulnerabër nga jashtë, apo u ndoli në pa problematikat e sektorit energjitik. Dhe në do vazhdojmë kështu me rath, se, se tani kemi dhe pjesën e borgjit publik. Në qëpëse do krasojmë le të themi, apo do marim në konsiderat, qëfar krizë është kjo e sotmja? është një kriz që si ka ndodhur për të fundit para 40 vjetësh, me thënë është një kriz nga një ndryrje e ofertës dhe nga një mos balancë, nga një disbalans në një ofertës dhe kërkesës, si ka quar në rritje të Sot, të shmimeve. Sot, do me thënë, ka, ka dy instrumenta në dorë në vetë vete, një gjdo qeveri, gjdo, gjdo vend. Ka politikën monetare, politika monetare që diskutojnë që të rritë normat e interesit. Rritja po rritja normat e interesit... Borgjë, po që e vetë ju Po nuk, problemi e parë është që kjo është një politikë monetare, po rritja të shmimeve, nuk është faktor monetar, nuk është rritur nga likuiditeti në treg. Është rritur sepse ka probleme oferta. Kështu që kjo çfarë do bëj thjesht do rriti kostën e borxhit, do rriti kostën e kredive, do për të së bashku le të themi me skepticizmin se si do jetë nesër ekonomia, do reduktoj investimet private, kështu që do punoj, do ketë në thonjë za një impakt negativ në ekonomi. A është e pa evitushme, është e pa evitushme të gjitha bankat po shkojnë drejt kësaj, bankat qendrore të vendeve të ndryshme po po orientojnë drejt kësaj politike. Kush është zgjidhja? Do të thënë çfarë është bërë para 40 vjetësh për të dalë nga kjo situatë? Si duhet politika strukturore, ti duhet, do të thënë të riorientosh ekonominë, të krijosh një model le të themi të ri ekonomik apo të orientosh drejt digitalizimit, drejt industrializimit, drejt rritjes së produktivitetit, drejt përmirësimit të sektorit energjetik që janë masa konkrete që ti mund të përmirësosh le të themi të nesmen. Po ai ka aftësi qeveria. Jo përsëri se në 10 vitet e fundit ka treguar që ne nuk kemi në gjendje le të themi të bëjmë një të bëjmë reforma strukturore apo të përmirësojmë ekonominë. Mi bërë që sajrë që kemi një krizë, po prekim sistemi fiskal, prek andej, prek këte është bërë, du me thënë si ato gjaketat e vjetra, që du me thënë kudo që ta kapë është griset, ajo ajë shumë është, du me thënë ajë shumë është shqepë. Ti e qove fjallën në një vënd, që parë po ngurove të thoshe atë fjallën që të gjithë ekonomistët i trëmben, rëni e konsumit. Gjdo uh, të thotë rëni e konsumit. Pse, pse është ka që të mersh e konsumit në një ekonomi dhe aqë më te për një ekonomi si e jona? Uh, duke, diskutuar, duke diskutuar me kolektë ndryshëm që uh, janë vëndet të ndryshme të Europës, me thënë një vetëm endimim doja të thoja në këtë rast, është që të gjithë janë parimish dhe akord, kemi në një peru stagflacioni. Që parën në kuptonë stakflacioni? Nga një anë do kemi rritet të qmë, nga një anë do kemi rënjet e ekonomisë. Deri tani në Shqipëri nuk po, do me thënë dhe në shumë vëndet të tjera, nuk po flitet akoma, sepse parashikimet janë që të kemi rriti ekonomike dhe shpresat, janë të, do me thën, të orientuar e driturizmi, do me thënë, në shpresa jo në që të kemi një rritje të ndjeshme, le të themi të sektorit turistik, dhe me idendë që kjo rritje të mbaj, le të themi, ekonomin edhe për tre mujorin e katërt. Frika është që do, do me thënë, kjo rritje vazhdushme të shumë, dhe kjo mos ndikim, që farë do bëjt, do, do reduktoj, do filoj, pas taj do transformohet në një reduktim të konsumit nafta për shumë që është rritur, për tremujorin e parë kishte një rënje me 14%, me që po reflektohet në treg që kemi një rënje të konsumit dhe kështu do vazhdojmë me shumë sektor të ekonomisë, nuk e di se çfarë ka ndodhur me nën produktet e çupsit, por që, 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 që tendenca ka, ka rënje. Sa është rënja në në produktet? Ne kemi shumë herë domethënë për të bërë vlera fikse domethënë, por që ndihet një rënje e konsumit normalisht sepse me çmimet e reja të detyruara, normalisht dhe konsumatorët do të bëjnë maksimumin për të marrë vetëm produktet bazike. E kuptoj. Mirë, sejta konë në rritjes e të qmimeve në periodat në ndryshme të vitit, ju thëtë që gjithë verës ka më shumë përkes për këto nën në produkte të, të qumë shtetë. Gjithë verës gjithmonë ka pasur një rritje të qmimeve të këtyre produkteve? Jo, jo gjithmonë ka pasur një rritje të çmimeve, ka pasur një rritje të kërkesës, por kjo nuk është shoqëruar automatikisht me rritje të çmimeve. Rritja e kërkesës bën pastaj që kompanitë të garantojnë të, hujnë të hyjnë në treg për të gjetur lëndën e parë për të garantuar kërkesat që kanë për produktin final. Mund të ketë pas të rritje të çmimesh të lehta, të pa, po themi, të pandijshme për sektorin, ndërkohë që situatë ku ne jemi sot është është e jashtëzakonshme domethënë edhe Jo është më e vështirë sepse ne jemi me çmimet më të, të larta të lëndëve të para dhe ndërkohë qeveria vjen dhe vendos edhe taksa të, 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 të reja që që është aksiza e gazit, do më të një, që gjitha kaldaja tonë në të ngrojës lëndës partë qumë që në stabilimente punojnë me gaz. Nga një korriku në duhet kemi dy zhidhje, ose duhet në ashtojnë kostot e gazit, ose duhet i investojnë dashme që kaldaja tonë në të me lëndë të tjera djekse. Ti, ti, ti trëmbemi kësa i rritjes fiktive në do të, të të shmimeve të produkteve gjatë verës në këtë të ju? Nuk duhet japim këtë mesaj që ti trëmbemi, po letët e mi situata nuk është ta e mirë dhe vëndet më të zhvilluar apo vëndet që kam pak më te vizion, Uh, do me të në qofta ato të rajoni, qoftë ato në nivele Europë janë, kanë bërë, do me të në pëmbështetë si në konsumi, si pëmbështetë e transferta direkte, le të themi të konsumatorët. Kosova po t'i jep 100 euro në muaj për familje, Greqia po t'i jep 300 euro në muaj për familje, Italia po t'i jep 200 euro në muaj për familje. Gjermania, le të themi, vendosi, do me thënë, vendosi një tavan, një tavan për naftën, apo le të themi oqë oh, një pjesë pjestë barës fiskale që të njëtën politike ka bërë dhe Italia, që ka bërë dhe Franca për të mbajtu në në kontrol. Proacija, Serbia ka vendosur qëmë të avanë në sensi që subvencionon pas taj në kjovë se ndorite, do me të në është po marin masa konkrete për të ruajtur konsumin. E përmendimi të konsumin sepse është komponenti kryesori i prodhimit të përgjithshëm bruto. 70% rreth 70% e prodhimit të përgjithshëm bruto vjen nga konsumi. Në momentin kur konsumi fillon të dëmtohet se kjo rritje e çmimeve edhe për produkte, si që mund t'jenë nën produkte të qumshit, që janë produkte që konsiderojnë pri, primare, janë produkte ushimore dhe këshu që nuk në thonjë zati nuk mund të nuk mund konsumosh më pak qumësht, sepse po arritë e që të filosh të konsumosh më pak qumësht, i bie që me thënë varfëria ka kaluar do me thënë bje ekstremin. Dhe në të tila kushtet e gjithë të vënde, qëfar bëjnë? Po mbrojnë konsumit, do me thënë po bëjnë politika direkte. kurse në, në Shqipëri, qëfar po shikojmë? shikojmë një menefregizm total. Do me thë nga një anë, ne të nga të dënat e pesë mujorit. Sa ishin të dënat e pesë mujorit për të vëshën në shtetës? Ishte, le të themi, 29.4 plus, 29.4% plus ishin të dënat e të vëshës rritjes e të vëshës e importit. E për këtyrë në euro, sa është? E për këtyrë në euro, vlera totale, arkëtimit është në bitë 360 milion euro. Shtesë që shteti shtes. nuk i ishte planifikuar po, që të që një nuk i planifikuar, janë, dometh, mbi, mbi në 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 Qeveria dhe tani ka thënë që ne pëmë po bështesim, ne bëm paketën sociale, paketa sociale e parë, që si pas qeveris edhe fondi monetar, edhe banka botërore në fakt, e deklaroj ishte 1.4% e prodhimit të përgjithë shën bruto, po në fakt, në fakt, nga këto 1.4% e prodhimit të përgjithë shën bruto, 1.1% ishte në bështetje direkte që shkoj për, në thëm, për sektorin energjitik. A duaj, sigurisht më që duaj, po a erdi dhe se, letë të themi, qeveria në një farë mënyre kryon shumë ineficienca, Në atë sektor, mi afton të përmendin faktin që e, institucione publike shqiptare, si që mund të jetë keshi, shetë energjinë në një domethë, në një ndërmjetës privat, dhe kjo ndërmjetësi privat ja shetë përse një institucionin publik që është oseja. Do me dëmë praktikisht për qëfare duham këtë ndërmjetësim privat, përve Kosot, se nari koso, se energjia nuk është e rruhet ti thjesht e ke në rjetë, do me thënë thjesht rritë... Kjo nërmjetë si ka vetëm një kompjuter dhe një printer. Po, kjo nërmjetë si ka, do me thënë është një person me një kompjuter dhe një printer që inkason apo qarë këton, letë të themi disa fi, disa uh, letë të themi një marsh fitimi që e merë nga njëra e qënë të këti etra. Thelë është që pësim mos të evitonin këtë nërmjetë, si në duke kaluar që duke qenë që të dy këto, pani, këto kompani janë publike, duke qenë që këto të dy kompani në një farë mënyre, ja shesin tjetër, sepse nuk po shesin jashtë. Ather pse të mos aiqim këtë ndërmjet të paktën vetë të themi për konsumin vendes, sepse rrit çosto dhe ne kemi parë që vetë të themi ndonjëherë çmimet e shitjes dhe të blerjes energjisë kanë diferenca shumë të larta për të orareve dhe pa futur në aspektet me teknike. Me këto 300 milionë euro që janë shtesë, uh, janë aty në buxhet, kanë ndodhur një transaksion, kanë bërë e... një tentativë për, po, për ndarje uh, të të ardhurave. Le të themi masat, të po, masat konkrete. <laughs> deri tani janë që 200 nga 300 miliard shqiptar, do me thënë tre të thonë i tremujorit të parë 300, 300 miliard lek apo le të themi tek 200 e ca milion euro, 200 miliard i kanë direkt do të thonë shkuan për flasime të vjetra. 200 miliard shkuan për mbështetjen e sektorit energjetik. Tani gati le të themi 80 do shkojnë për do shkojnë për pjesën le të themi për mbështetjen e sektorit ndërtimit, le të themi për tendera publike ka ngelë një pjesë e vogël, që kjo pjesë e vogël vetëm një pjesë e kësaj, do të them, bishti të ngelur ka shkuar le të themi për paketën e paketën e rezistencës sociale. Që çfarë ishte kjo paketa, ishte ajo 3000 lekë shiri për pensionistët që kishin deri në 16100 lekë, një dhe 300 lekë, le të themi, të rinj për pensionistët që kishin mbi 16100 lekë. Në fakt, domethënë ka zhurnuar në 2019-ën ka dalë të themi një kërja është i minimumi tjetik në Shqipëri që në fakt qeveria ka vite, të, të kam bi një dekatë që nuk po e publiko. Nuk, publik. nuk e bën publike se sa është ki minimumi jetik. Dhe kjo është një pjotë e qudishme që pësene nuk e deklarojnë minimumi jetik. Dhe minimumi jetik në Shqipëri është diku ke 18.000 lektë reja. Tani, ti konsideron do me thëmë vësi tavan, letë të themi për të mbështetur pensionistët, shtresën, letë të themi në nevoj, 16.100 lek, nërkoj që ti minimum jetik e ke 18.000 lek. Ata erë, do me të në ti, nuk po mbështet që ky të arri deri tek minimum jetik. Në momenti kur kemi një rritje të të shmë me 20%, duke marrë në konsiderat faktin që gati gjysma e bugjetit të një familje shqiptare, shkon për të blerë të mira ushimore dhe pije jo alkoholike. Do me thëmë për konsum, për ushim të thjeshtë, jo për luks, ushime për të jetuar. Gjithëse dhe kjo minimumi e tik nuk e ka parashikuar këtë rritin e të të qmime. Jo, po prasë, se shë <laughs> dhe kjo rritja që në qofë se ne do shikojmë zë për zë, se shë farë për Qumshi dhe në produktit e qumshi për kaloj nga 20 dheri në 50%, buka ka urrit me 20%, u i me 20%, veza urrit me 25%, do me është që të gjitha po rriten për pagës apo pensionet, do kjo shtresa në nevoja, po le të themi kompleta o pjesa vulnerabël, po varfërojt gjithmonë e më tepër. Tani, a është e udhës që në këtë situatë qeveria të mbështesë sektorin e ndërtimit me 30% investime publike, rrugët, a duhen, pa tjetër që duhen edhe ato, po uh, në këto kushte, këto të ardhur ashtes nga të vëshem, mos do tishtë e më mirë që të shkonin direkt e qytetarët dhe ta bënim dhe një vit nga logaraja, mos t'i binim edhe këtë vit nga tuneli? Jo, uh, po, një, një aspekt tjetër është që a duhet ne që të ndalojmë letë të themi apo të rishikojmë bugjetin dhe të ndoshta të ndërpresim një pjesë të investimeve publike që ishim parashikuar për 2022 dhe këto fondet i orientojmë drejt le të themi drejt në bështetjes direkte të konsumatorve, kam për që po. A duhet, do me të në të kjo është ajo absurdia, do me në këtu në Shqipëri që ndodhë që ti e di që sektorin dërtimit janë rritë kosën me 30%. Dhe ti po në bështet që ata të përpundojnë le të themi tenderatyrë të republike. Po këta konsumatorët e gjordu me, të, me këto rritjet e ndryshme të qëmë, a mos duhet në bështetur dhe këta? A mos duhet në bështetur ata 620.000 shqiptarët që marit në pak se sa 5.4 dolar në ditë dhe nga nga tjetër që konsiderojshin varfëri ekstreme dhe tani unë arritur që me dhe konsideron edhe në me thon, edhe me ekstreme kjo varfëri se sa, se sa ishte në të kaluar. Sigurisht që po, me thënë duhet, duhet marrë një dite më partë dhe të themi masa konkrete për mbështetjen e konsumatorëve. Zotria përmendi pak më parë për pjesën, po. Më foli FMN-ja, po është e çuditshme këtu në Shqipëri që kur thot FMN-ja që duhet të rrisni taksat, një po, një rris. po na thanë, na tha FMN-ja duhet të rrisni. Pjesërisht po, në kanë të drejtë ata, vetëm për këtë që ju lëvizni. Kurse kur thot FMN-ja do mbështesni konsumatorët, mbështesni bizneset të tjerë. Hiçni bordin, le të themi, reduktoni borxhin publik. Jo, për këto nuk e marrin në konsideratë FMN. Me të thënë, thelbi është që Shqipëria Uh, le të themi do në të dhëna të 2021 dhe Shqipria vazhdoj dhe me thënë dhe kishtë do me thënë një reduktim të popullësis për sëri, do me thënë popullësia në Shqipri për po shkon drejt kurjes. Vetëm në vitin e fundit është rritë mosha mesatar me gati uh, një vit, që në nënkupton që ne po plakemi në mënyrë të frikshme. Plakja nuk vjen se do me thënë mungojnë dhe lindje, sigurisht që dhe është një faktor, po mungojnë, do me thënë kjo plakje po vjen, se të rinë nuk po shikojnë do të më të ardhme në Shqipëri, do me thënë është e pa që ti në Shqipëri është bërë një, do me thënë është bërë një vend, që ti këdoj që takon, të thotë që a bënë këtu, do me thënë pëse nuk ikën. Do me thënë dhe po i lëmë, do me thënë po vazhdua me të njëtën që të i lëmë njerëzit e më të fatit, shumë shpejt nuk do kemi më punëtorë dhe nuk do nga vinë sigurisht dhe ata nga Bangladeshi me këto paga kaj të urta sa. Ato vinë që të kalën diku tjetër, në shohin që të vendë të vendë transitor. Shumë falim dhe i që këshim në studiu për diskutuar për këtë qështë, dhe pa varësirë se nuk është taj që mirë të a përmendim njerës vëqëmë në gjesë që të shmime të janë rritë. Pjeshtë bashkëndajmë këto halë që nga bashkërën gjithë. Jo, një një ne jemi me parimin që halën që nuk mazgjithë të pak të në